U rikthyem në studio dhe tashmë, siç edhe e tham pak më përpara, pak minuta më herët, do të flasim për për një situatë të tmerrshme, shëndet sado që mund të bëjmë emisione në të gjitha televizionet shqiptare, dhe jo vetëm në fakt, vazhdon edhe të kemi një rritje për fatkesh të numrit të grave të vajzave të vrarë në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe duke qenë se brenda 5 ditëve janë vrarë 2 gra në Kosovë, duke i shprehur totalisht ngushëllime familjarëve dhe miqve të tyre. Sot është ditë zi e kombëtare në Kosovë dhe në fakt ka qenë për të duar tërkitur edhe e gjithë ajo se çfarë ka postuar zonja Vjosa Osmani në dhe jo vetëm rrjetet sociale, se ka pasur një reagim masiv nga shumë personazhe që kanë një lloj influence në publik edhe për shkak të ndjekësve të tyre ndër vite. Por, kjo është një lloj tronditje që merr Shqipëria dhe Kosova njëkohësisht, ku ne kemi thënë pothuajse shumë shpesh që nga janari, duke nisur ky vit, ka nisur me vrasje dhe kemi pasur vrasje në Kosovë dhe në Shqipëri shumë të frikshme. Rritje në numër dhe ne thamë kaq më zë të lartë që mos provoni që të fshehni dhunën, të heshtni para dhunës, qoftë kjo nga partneri, qoftë kjo nga i njeriu që mund keni dashur dikur, jeni martuar, keni bërë fëmijë, që rëndë si ka. Dhuna mbetet dhunë, dhe dhunuesi nëse ka provuar njëherë një gjë të tillë, ne kemi thënë me psikolog dhe me njerëz të ndryshëm në emisionin tonë, nëse ka bërë njëherë, sigurisht që do ta bëj prapë. Pse duhet ta falësh ti dhe kur nesër të rrezikosh jetën tënde? Dhe sot për këtë gjë do të flasim me gazetaren e gazetës Bota sot me Dorontin Gashi në lidhje me situatën që është në Kosovë dhe çfarë do të ketë ditën e sotme në ndonjë informacion rreth edhe dy ngjarjeve të bujshme. Gjithashtu, pedagogën Iris Luarasi, njëkohësisht edhe aktiviste e drejtave të grave në vend. Shumë kënaqësi ta kemi zysh Irisin dhe unë nuk do doja që ta kishim për raste të tilla në fakt sepse kemi një lloj, gëzojmë një lloj respekti të veçantë për zyshën tonë, por që duke qenë se ajo ka një zë shumë të fortë gjithmonë kur ka ngjarje dhe për të mbrojtur të drejtat e grave, që kështu do të kemi mundësi të bëjmë një lidhje me Skype edhe me zyshën. Por tani sim nga Dorontina dhe ti themi mirëmëngjes të dyave bashk. Mirëmëngjes. Kemi mirëmëngjes Dorontin. Mirëmëngjes Dorontin. Mirëmëngjes Dorontin. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithë juve në studio. Mirë se erdhe. Gjithashtu na si të jem sot me juve në këtë programin tuaj me plot gjallëri. Faleminderit shumë. Faleminderit. Si është? Por nuk është zgjuar Kosova njësoj. Po, nuk është zgjuar Kosova njësoj vërtet. Kemi një shkëputje. Dorontin, të lutem, në qoftë se na dëgjon, vetëm një sekond, se kemi një shkëputje, nuk e dim se për çfarë është mbase. Mund të ketë një shkëputje linje, internetit. Ndoshta nuk është linja e mirë, okay. Po atë tentojmë sërish nga regjia dhe të kemi mundësi të bëjmë një komunikim. Gjithashtu na kemi një foto e cila ka ardhur nga një mikesh e një ndër vajzave, një të ndjerës e cila ka dalë foto me partnerin e saj dhe në fakt le themi rjeti ka shpërthyer sepse thonë që lexoni pak gjuhën e trupit të njeriu që është aty. Lexoni pak grushtat e tij dhe se si mënyra se si e ka mbledhur pas vetes partneren. Kjo është një ndër ato foto që si duket njerëzit kanë reaguar dhe ka bërë përshtypje sepse ndoshta siç e tham edhe në fillim, gjuha e trupit, ato mesazhet anonime, ato mesazhe në rrjetet sociale, ato kërcënime live, kërcënimi që është bërë gjithashtu Dafina Zeqiri, dhe jo vetëm, shumë grave, shumë vajzave që vinë nga komentues të cilët ka një gjuhë rrejtje dhe dhunuese vetëm nga rrjetet sociale. Dhe ta imagjinosh se çfarë janë të aftë të bëjnë këta njerëz. Por ne Okej, kemi Dorontinë, po më thonë, e vërtet. Bashortit, e vërtet. Dorontinë, tentojmë sërish. Dora më dëgjon? Nuk është ende Dorontina. Okej. Okay. Mund të fusim zyshën nëse Nëse e kemi zysh pori, një shikimi vrash në fakt ne e kemi thënë, po për ta pasqyruar dhe për ta diskutuar, ndoshta nëse regjia ka mundësi të na bëj zysh Irisin gati atëherë për ta lidhur atë dhe ndërkohë gjatë bisedës ne mund të tentojmë sërish Dorontin Gashin, e cila është gazetare në gazetën Bota Sot në Kosovë. Ja ku kemi zysha. Mirëmëngjes Zysha. Mirëmëngjes Zysha.
Mirëmëngjesi, shumë kënaqësi edhe më vjen keq që nuk arrita të vinë studio. Pa problem. Që premtoj herën tjetër. Patjetër. Nga ana tjetër keqardhje që duhet flasim për një temë kaq të rëndësishme siç është femicidi, edhe që po ndodh shpesh veçanërisht në të dyja vendet tona, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Po ajo që ka ndodhur në fakt ajo që ka bërë presidentja Osmani, u mendoj që është një gjë që është për të përshëndetur, sepse ditë të tilla na bëjnë të gjithve për të kuptuar që ka humbur një jetë, dhe ka humbur një jetë jo se kështu donte natyra, perëndia, varet nga besimit që ka secili prej nesh, po, por një njeri i mori jetën një njeriu tjetër. Thjesht në shumicën e rasteve janë dhunë nga partneri ndaj partneres. Në fakt nuk, do me thëmë po ta shofësh me statistika, Italia është nga vëndet me femicidin më të lartë në Europë, edhe me statistika në banë edhe 2023-in, po gjysma e viktimave janë vrarë nga partneri ose nga një ish partnerë. Kështu që këto janë të dhëna për të kuptuar që dhuna në familje është ajo që thot juve në fillim të programit. Nuk një asnjë lloj moshe, asnjë lloj edukimi, nuk një as pjesën që në çfarë vendi kryhet, në fshat apo në qytet. Dhuna është njësoj në të gjitha rastet, edhe kjo pasaj ti arrin të kuptosh që asnjëri nga ne nuk ka imunitet ndaj dhunës, sepse ka shumë njerëz që mendojnë që me një lloj statusi, duke qenë të arsimuar, duke pasur para, kjo mund t'i ndihmoj. Në fakt, për të shkuar, nuk ishte vërtet. Për të shkuar dhe për të bërë për të shkuar konkretisht, zysha tashmë tek rasti fundit në lupën tuaj, si e keni parë tashmë si rast dhe si mund ta gjykoni këtë gjakftotësi që është shfaqur nga bashorti i të ndjerës? Shiko, kjo gjakësotësia vjen nga besimi që kanë vëndet në përgjithsi, jo vetëm vëndet patriarkale si jo, nëse pa tjetër që Shqipëria është një vënd patriarkal, ku ne akoma themi që burri është kolona e shpis, ku ne ende gëzohemi që linë një djale dhe nuk linë një vajzë, se trashëgojmë emrin, pra janë shumë elemente që e bëjnë shoqërinë tonë patriarkale. Po, ashtu si që thash në rastin e Italisë, edhe një vënd si Italia, që është një vënd modern edhe i Evropës përëndimore, kjo në bënd kuptojmë që nuk është vetëm patriarkaliteti, po është të gjithë ky koncepti botror që eksiston, jo vetëm në vënde, jo dhe ashtu zhvilluar asë Shqipëria, po në gjitha vëndet e botës që ndjesia e pronsis, pra në momentin që ti martohesh, në momentin që ti je i lidhur në një marrëdhënie me partneren tënde, ti mendojnë që kjo është prona jota. Po. Në fakt, prona jonë nuk janë asë fmijët që ne i nxjerrim nga barku jonë. Do me thënë, kur nuk është prona jonë, një njeri që ti e prodhon nga trupi jotë, sepse a i ka personalitetin e vetë. Si mund të ndryshohet kjo mundësi? Ndoshta e pa vënd për ta bërë si pyetje një gjë që s'ka ndodhur ka shumë vite dhe nuk është se do ta bëjmë ne me një mendim, por si mund të ndryshohet kjo koncepti i të pasur vajzës, gruas, si përmbësi? E disi ndryshohet, do me thënë, ndryshimet, themo, nuk duan gjëra shumë të mdhaja. Ndryshimet bëhen pak nga pak dhe në mënyrë të vazhdueshme, sepse që nga mënyra se si ne edukojmë fëmijët. Kur bëhemi prindër, që në momentin kur japin detyrat të tjera djalit edhe detyrat të tjera vajzës, kur i themi vajzës bëje ti sa i është qunë, edhe i themi djalit që bëje ti se ti e qunë, do me thënë, që nga mënyra se si i veshim, që nga mënyra se si i ndërtojmë dhomën, edhe gjithë gjërat e tjera, këto iderat që një vajzë duhet jetë me ngjyrë roz, edhe një djalë duhet jetë me ngjyrë mbojqelli, ndërkohë që ti e shikon që fëmijët adoleshentë, në të dhjetë sotme, ka vajza që e urrejnë pa fund rozën edhe nuk do donin kur që ti vishin. E vërtet, e vërtet, duke që janë ka shumë të imponuara, po ne, a jemi vërtet një shoqëri, zysha, e imponuar kur themi ta pranojmë atë dackën nga bashorti, sepse prindrit më ka thënë që një dackë nga bashorti nuk na bën gjë, thjesht kalojnë situatë, duhet durojnë se s'mund të shkatroni familje, se keni dhe fëmijë, për shkak dhe të opinionit publik, çfarë po ndodh me shoqërinë tonë? Si mundet që ne të pranojmë në 2024 ende këtë fjalin zhargon nga shoqëria jonë, nga prindrit tanë, që durojnë atë dackë nga burri sepse nuk të gjejnë gjë. Fundja fare ka që në natë e sipër dhe ai do ndryshojë. Fale.
Shiko, unë mendoj që ke shumë të drejtë me këtë që thua. Unë drejtoj një organizatë që është linja e këshillimit për gratë e vajza, që është linja kombëtare për viktimat e dhunës familje dhe me dëshamirësinë tuaj do doja t'i jap edhe numrin, sepse është një numër papagesë 24 orë në ditë. Është 116-117 është numri që njerëzit gratë dhe vajza të telefonojnë kur kanë raste dhune për të kërkuar asistencë, qoftë edhe mbështetje psikologjike, qoftë mbështetje edhe juridike. Ajo që kemi parë në 30 vite pothuajse eksperiencë tek linja e këshillimit për gratë dhe vajza është që gratë dhe vajzat veçanërisht vuajnë në momentin kur nuk kanë mbështetjen e familjes së tyre të origjinës. Kur ato janë rritur me këtë që ti sapo the, pra me pjesën që po durojë të keqen nëna, durojë të keqen babai se ju keni 2 fëmijë, ju keni 3 fëmijë bashkë dhe kjo është jeta të tërë kemi duruar. Ky është modeli më i tmerrshëm që mund t'i japim neve fëmijës në këtë rast, dhe ne kemi parë që rastet që kanë mbështetjen e familjes së tyre të origjinës janë rastet më të suksesshme që ja dalin historive të dhunës. Ky është një model. Ata përpiqen të ndryshojnë sjelljen e bashkëshortit ose i thon stop kësaj marrëdhënie, e ndërpresin këtë marrëdhënie dhe jetojnë një jetë lumtur, secili nga ne ka për të jetuar vetëm një herë. Nuk është se kemi 2-3 jetë, edhe po e bëjmë. Ky është një model zyrtar që e parë se do kemi dy të tjera. Po, pra, është një model që ka ndodhur edhe me rastin në fjalë, pra sepse është raportuar që rastin në fjalë ka pasur dhunë në familje përgjatë viteve dhe që më pas ka kulmuar në këtë që ndodhi, pra në vrasjen e bashkëshortit. Nuk e dëgjova mirë, do më thuaj edhe një herë pyetjen? Ky është rasti tipik, them, që po ilustrojmë edhe këtë që ju sapo jeni duke diskutuar, sepse raportohet që e ndjera ka pasur dhunë në familje gjatë viteve dhe më pas ka rezultuar në këtë që jemi duke folur sot. Patjetër, sepse dhuna patjetër ka një moment që ngrihet, do më ka kurbën e saj. Si që ka edhe momentet nga ato që njihen që janë muaj mjaltit, pra, vje një moment që kur gruaja e largohet, kur gruaja fillon bën qëndrim, atëherë ky është momenti që bashorti e kupton që pritet se prona po i lëviz nga dora. Edhe ky është momenti kur vin një tufë me lule, isha i dehur, fillojnë justifikimet, nuk isha mirë nga gjendja shpirtërore, po unë ty të dua, i dua fëmijët. Kjo quhet edhe në psikologji si periudha e muajit mjaltit dhe pastaj dhuna fillon nga e para me të njëjtat cikle. Ne kemi provuar që gra dhe vajza që kemi kliente prej disa vitesh janë brenda këtij cikli të dhunës që përsëritet edhe ripërsëritet. Zysha, vjen një moment që për disa burra që janë super agresiv, dhuna rritet shumë më tepër dhe shkon deri tek vrasja e viktimës. Zysha, kemi ne një rritje të numrit të vajzave në Shqipëri që e deklarojnë dhe e kallëzojnë dhunën? Vjetëre në gjithë këto vite ka një vetëdijsim? Kjo është një nga gjërat që ne ndjejmë çdo ditë te linja e këshillimit për gratë dhe vajza, sepse fakti që ne kemi një numër gjithmonë edhe më të madh telefonatash që marrim. Unë nuk di të shpjegoj nëse kjo është rritje e dhunës apo është rritje e ndërgjegjësimit, po një gjë që është e vërtetueshme njëherë është pjesa e rritjes së ndërgjegjësimit që njerëzit gjithmonë dhe më tepër marrin telefon edhe e denoncojnë dhunën, kërkojnë mbështetje, duan alternativa që çfarë të bëjnë në rastet e tyre specifike, sepse gjora e dhunës ndonjëherë është totalisht e ndryshme nga rastet e tjera të mëparshme. Edhe rasti nuk i gjen asnjëherë rastit, po ky ndërgjegjësimi u mendoj që vjen edhe nga tema që trajtohen, edhe nga media. U mendoj që media është një faktor i jashtëzakonshëm. Edhe ky program, edhe ky moment që i dedikohet dhunës së grave dhe femicidit, patjetër që ndërgjegjëson kamera gra dhe vajza që jetojnë në situata dhune, edhe që janë duke na parë tani, edhe që fillojnë edhe rimendojnë në mendjen e tyre, janë mirë që po vazhdojnë ta durojnë dhunën apo duhet ta ngren telefonin edhe t'i bien numrit edhe të kërkojnë ndihmë. Numri i policisë është 129 që duhet t'i bien në momentin kur ato janë në një gjendje situate të agravuar. 116-117 është numri i linjës këshillimit ku ne po mendojmë gjithkohë që edhe ti kemi të shfrytëzojmë edhe këtë fashë orare për ta publikuar, për ta bërë thirrje dhe për të ftuar, për denoncuar rasti, jo vetëm nëse e kemi në familje, dhe unë e them her pas heri këtë, edhe nëse dëgjoni komshinjt, e nëse shikoni një grua duke u dhunuar në rrugë, edhe nëse e keni dëgjuar rast pas rasti ose e njihni,
denonconi se nuk ka, mund tjetë e dera ju e nesër pas nesër, mund tjetë ju e radhës, që kështu, unë mendoj që nuk duhet jetë vetëm kaq, brenda mureve jo vetëm kaq, po unë mendoj që si kur ta mendojmë të tërë, kështu si që e thua ti, që jo vetëm që mund tjeni juve, por mund të shpëtosh një jetë. Po, pa tjeni, të në diskutim. Ku ka gjë më të rëndësishme se ti jesh i aftë të shpëtosh jetën i njeriu. Po, ne jemi bërë një shoqëri totalisht individuale, edhe shumë... Shikojmë të rezin tonë, po. Shofim vetëm atë pjesën tonë, edhe janë shumë të ralla rastet kur ne vërtet marim telefonata nga njerës që e njofim viktimën. Ndërko... Kur ti e mendon që... Po, pa tjere... Jo, kur ti e mendon që sa e rëndësishme është kjo gjë, edhe pse duhet telefonuar policia ose një vënd ku ato kanë besim, kjo është jashtë zakonisht shumë e rëndësishme, sepse thash, është kaq e thjeshtë, mendoje që ti po shpëton një jetë, edhe asnjëri nga ne nuk e di se çfarë situate ka në një mur tjetër, larg tëndit, kur ti dëgjon ulërima, thirrje për ndihmë, edhe askush nga ne nuk lëviz për të bërë thjesht vetëm një telefonat. Patjetër. Ndërkohë, duke ju dëgjuar në atë që ju thatë, më vjen ndërmend të pyes që nga telefonatat, nga denoncimet kaq të shumta, ne kemi rritje të numrit të grave të dhunuara që marrin në telefon më pas, apo një dhunë sistematike ndër vite dhe ndërgjegjësimi tashmë për ta denoncuar atë? Shiko, gra që dhunohen ka pa fund, dhe gra që i shtohen numrit të viktimave, kjo është një histori që ndodhë për ditë. U mendoj që ndërgjegjësimi është një element jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, ajo që ne po diskutonim për para me ato që tha kolegja juaj në studio që çfarë duhet bërë, duhet bërë kjo gjë që në momentin që ndodhë situata e dhunës në familje, edhe në qo se ti si grua je zonja ta përbalosh, edhe thuash që po e kaloj, në fakt duhet me ndosh gjithmonë që çfarë modeli po jep ti tek fëmijët e tu që janë duke parë këtu situatë dhune, janë dëshmitar të dhunës brënda familjes, sepse e gjitha jo që ndodhë dhe që ne kemi parë të ricikluar ndër vite, është që fëmijët, në momentin që janë dëshmitar të dhunës në familje, edhe kur janë djemë, për shumbull, rastet specifike që ne kemi pasur, janë që ata janë djemë, me zi priten të rriten, të bëhen të fort, të t'i kthehen kundër babait dhunues, edhe të bëhen mbështetja e nënës, në momentin që ata krijojnë familjen e tyre, shumica kthehen në dhunues. Pse? Sepse kjo është i vetmi model që ata kanë parë gjatë jetës së tyre. Kështu që nënat edhe sikur mos ta bëjnë për veten e tyre, po ta bëjnë për fëmijët që po edukojnë dhe po rrisin, që mos t'i kthejnë ata në viktime, sepse praktika tregon që në familje dhunuese shumica e djemve kthehen në dhunuesit e ardhshëm, shumica e vajzave kthehen në viktima të ardhshme. Po. Ndërkohë Zysha, ne folëm për pjesën e familjes, por kemi dhe rastin e ngjarjes të ndodhur në ambientet e punës. Po. A e bën kjo? Kemi rastin, shiko, kemi rastin në marrëdhëniet e punës, dhe ajo që për mua është më agravante nga të gjitha, është dhuna që ndodhë online. Dhuna që ndodhë online për mua është më... Pa dashur të ndërpresim, Zysha, ne pak më herët, Rein, fakti ka, na i tha sot në emision, kur... një komentues ka komentuar të postimi Dafina Zeshiri, të këngëtares, ku e thot që radhën e këti, tashmë, për këtë gruan e vrarësha, e denoncon, e gjithësi radhën e këti. Në më thënë, ne mund të kërcënojmë dhe jemi dhunues edhe nga rritë sociale, ndërko, po ta njosh atë njëri, unaj mund tjetë një jetën e përdiqme totalisht të dhunues sistematik në shpi, në pun, po. Dhe gjitha kjo ishte sepse e kërkonte që të shpallej ditë zije, për parë se të shpallej pra presidenti Avjosi Osmani, ajo kërkonte që të shpallej ditë zije për vrasin e dy grave brënda 5 ditve në Kosovë. Dhe komentuasi i komentonte që e ke radhën ti tanit. Më thënë, jemi në një paralele tashmë që përshojmë që dhe në vëndin e punës ne nuk jemi të sigurt, sepse dhe në vëndin e punës mund të na vi bashorti dhe në pabesin më të madhe mund të na bëj që ne të humbasim jetën tonë. Ndërkohë që edhe me anën e komenteve ne jemi po prap të prirur që të jemi në rrezik. Do më thënë, janë dy paralele tashmë që e bëjnë akuma më komplekse situatën. Shiko, unë prandaj them që ajo që po ndodhë më shumë, në fakt është dhuna online, edhe organizata që unë drejtoj po punon për një projekt ligjë, në fakt, për dhunën online, sepse ashtu si që regulojmë neve jetën tonë offline, pra brënda familjes, në rrugë, në punë, në shkollë, të njëjtën mënyrë dhe i njëjti legislacion duhet të aplikohet edhe për jetën tonë online.
Nuk po flas për brezin tim, po patjetër që brezi juaj, brezat e fëmijëve e kanë shumë të madhe jetën e tyre online sesa jetën e tyre reale offline në realitet. Tani kjo është një gjë që ne nuk e ndryshojmë dot, është mirë apo keq, është diskutim tjetër, po fakti që fëmijët e mi jetojnë më shumë online, edhe jo vetëm fëmijët e mi, po gjithë brezit tyre jetojnë më shumë online sesa offline. Kjo tregon që kjo jetë duhet rregulluar me legjislacion. Imagjinoni se sa i fuqishëm ndihet dhunuesi, që në fillim fare e fillon dhunën vetëm brenda 4 mureve të shtëpisë, vetëm me 3-4 veta dëshmitar, dhe e bën këtë në komenti, e bën si koment në rastin në fjalë te këngëtarja Dafina Zeqiri, po edhe kur e bëjnë në momentin që dy bashkëshort ose dy partner ndahen nga njëri tjetri dhe vazhdon dhuna online, vazhdon përndjekja online, vazhdojnë komentet fyese, nxirren foto intime të viktimës, është ajo që e quhet revenge porn, një akt seksual regjistrohet edhe përdoret si shantazh ndaj viktimës që në momentin që ti ngre zërin, un jam gati ta publikoj gjithë aktin seksual ndërmjet dy partnerëve. Kështu që të gjitha këto janë të gjitha elemente që na tregojnë se duhet të ekzistojë ky legjislacion për cilin ne po punojmë, sepse e para tani për policinë dhe për prokurorin, në momentin që do ekzistojë legjislacioni, është shumë më e thjeshtë për ta ndjekur rastin. Në qovë se dhuna në familje është ndërmjet dy vetave, ndërmjet dy partnerve, në rastin më klasik të dhunës, dhe ti ndonjëherë nuk e dëshmitar, sepse është vetëm fjala ime ndaj tëndes, në rastin e dhunës online, ti ke mira dëshmitar, ke një mundësi për të ndjekur se nga kush IP adres vjen ky koment, edhe në rastin kur ky është një komentator që sigurisht në 90% të rasteve nuk është me emrin e tia, po vjen me një profil falso, dhe kur ky njeri është kaq i guximshëm sa arrin ta bëj këtë, të kaloj për tej kësaj dhunës që ndodh realisht dhe shkon online me mira dëshmitar, pra zërin e ka kaq fuqishëm sa nuk e ka frikë fare që ta kërcënoj një njeri online, imagjinoni se sa e frikshme është kjo dhe sa nevojë kemi neve për një legjislacion për të rregulluar jetën tonë online. Po. Se kjo është një histori që po ikën pa duar fare dhe çdo njeri në momentin që e ndjen se ka për të bërë një koment, le të jetë ky fyes, le të jetë poshtërues, le të jetë pas një bazë, ai e hedh dhe shkatron jetën e mira njerëzve. Kështu që njerëzit duhet të mbajnë përgjegjësi, një lloj siç të jep ty një njeri shuplak në një marrëdhënie në vendin e punës, edhe ai mban përgjegjësi për shuplakën që jep së del nga kontrolli. Në të njëjtën formë duhet japi llogari për mira shuplaka, sepse ajo ka mira komentues, edhe dhunuesi është shumë herë më trim në thojza, sepse arrin që ta bëj këtë duke pasur mira dëshmitar. Ne shpresojmë shumë që tashmë të vihet ky legjislacion edhe të dënohet pra dhuna online për teja saj fizike normalisht. Ju falenderojmë shumë që ishit në ne sot të mëngjes. Të përshafojmë. Ishte një kënaqësi shumë e madhe edhe për mua. Ditë të mbarë dhe suksese. Faleminderit juaj që është shumë simpatik. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ditë të mbarë. E thënë kjo nga Zysha që të ka dhënë mësim është drejtim më vete. Okej, tashmë do kemi të mundur lidhjen edhe me Dorontinën, do bëjmë një saktësim në prezantimin e saj, është nga organizata Humanus Vita për çështjet gjinore dhe sigurisht edhe për të drejtat e grave. Mirëmëngjes Dorontina, sërish, mirëmëngjes sërish. Dhe pavarësisht se unë do doja shumë që të bëdim një intervistë tjetër me ty për të gjitha historitë që ti ke realizuar në intervistat e tua, sot është dita për të folur se çfarë do të ndodhë në Kosovë me qenë se është ditë zie kombëtare për dy rastet brenda 5 ditëve të grave të vrara. Po, fjala është për ty. Po, fillimisht dua të prej ngushëllim e familjeve të viktimave dhe uroj që të jenë rastet e fundit, sepse këto ngjarje kanë alarmuar shumë vendin tonë, shoqërinë tonë dhe që fatkeqësisht nuk është se po ndodhin shumë rrallë. Sa i përket ditës së zis, aktiviteteve të ndryshme për këtë ditë, unë nuk është se jam shumë e lumtur për këtë fakt, jam kundër ditës së zis për arsye sepse ndoshta po bëhet një akt vetëm sa për të bërë diçka mirë, po ajo që duhet bër është sistemi i drejtësisë të funksionojë, të aplikohen dhe të respektohen ligjet, nga që këto vrasje po vijnë pikërisht nga mosndërshkimi i tyre, mosndërshkimi i dhunuesve dhe marrja e dënimeve adekuate.
Ti po thua që në paktën në dy rastet e fundit kemi pasur kallëzime të mëparshme dhe kemi pasur mos reagim nga ana institucioneve? Po, madje rasti fundit në Pej, çka më ka shqetësuar, më ka tmerruar tema ose ka qenë sepse dënimi që ka pasur për 3 muaj burg që të marrë viktimë, do të thonë dhunuesi. Po. Apo kryesi krimit, ati ja kanë mundësuar që ta krye dhe ta paguaj me para. Imagino për 2-300 euro, 3-400 euro. Dorëntin, ne kishim lexuar këtë pjesë që ka pasur dhunë të mëparshme, por nuk e dinim faktin, pra ti e duke në jetën faktin që ka për te kallëzimit, a i ka pasur edhe një dënim me 3 muaj burg? Dhe ka kryer në mënyrë shumë të lehtë, dhe sigurisht që aty është mundësuar që ai të bëjë edhe gjëra edhe më të rënda se çka bër derisa ngjarja që ka ndodhur tani, kështu që kjo ndodh në gjithë shoqërinë tonë në Kosovë, sepse kemi pas raste kur gratë nëse bëjnë ndonjë akt të tillë, sepse ka raste pak ose pothuajse hiç, mirë po, sepse nga të gjitha statistikat, viktimat gra janë 80% që janë ato, por gjithsesi kur ka raste, gratë e përfundojnë dënimin, ndërsa burra dalin shumë shpejt nga burgu, do më thonë që nuk ka pas raste, nuk ka fakte, dhe përmes shoqërive, apo miqve të tyre që i kanë për gjykata e policëve, sigurisht që kemi raste jo pak jo të pakta kur policët nuk e kanë marrë shumë seriozisht kallëzimet e grave. Dorëntina, ata vazhdonin të jetonin bashk edhe pse ka pasur kallëzimet më parshme dhe dënime? Ishin çift apo ishin të ndarë? Jo, ishin çift dhe nga familjarët duhet sa bashkëshortja. Viktima në këtë rast, do më thënë, ka dashur dhe ka kontribuar shumë për bashkëshortin, duke qenë sa i ka pasur edhe probleme probleme si që është për shembull papunësia e tij apo diçka të ngjashme dhe prap e ka mirë kuptuar bashkëshortja, e cila vet ka mbajtur tre lloj të punës, domethënë ka punuar në tre vende pune vetëm për të mbajtur familjen, ndërsa e ka kuptuar edhe bashkëshortin, i cili ka pasur edhe probleme sipas tij. Edhe ta mendosh, po prap nuk janë arsye këto. Po, dhe ta mendosh në një farë mënyre, ajo ka punuar që të paguaj shumën që ai të dilte nga dënimi që ka marrë, po për të dhunuar bashkëshortin e tij. Dhe kjo është e tmeshme, të paguash vdekjen tënde, të paguash dhunuesin që të vrasit ty. E kjo pastaj kalon në tjetër lloj mendësie, meqense ne dim që gratë janë shumë sakrifikante dhe dëshirojnë për të mirë për mirëqenien e familjes së tyre, po në këtë rast sigurisht që komuna e Pejës, gjykatat e ato janë fajtor për këtë, sepse ja kanë mundësuar që të bëj prap krimet e tilla duke qenë siç tham të paguaj me para, madje me një shumë të vogël parash për të gjithë dhunën që ai ka shkaktuar bashkëshortës dhe në fakt dhunën e familjes, se pastaj aty kur ka dhunë mes shiftit fëmijët shqetësohen sepse dhuna pastaj bëhet nuk mund të diskutohet apo të debatohet në mënyrë të qetë, sigurisht debatet janë më agresive dhe janë shqetësuar edhe fëmijët dhe gjithë familja, sigurisht ka shkuar në mujë dhe gjykata, këtë nuk e ka pasur parasysh. Po bëhet me fëmijët tashmë, meqense nëse ka një palë totalisht të pafajshme, bashkuar me viktimën që është totalisht të pafajshme, janë fëmijët që kanë ndëruar një dhunë sistematike, situata, kush e di çka mbara ata. Ç'po ndodh me ta? Ta në thua që janë të familja e viktimës, mirë po për pastaj ardhmë atyre dje sa vështirë do të jetë, por kjo, dhe më thënë, kjo është një sistem, një halk, një zingjir shumë i trashme, shumë halka zingjirore për të përmirësuar gjendja, sepse ende ekziston një kultur tradicionale dhe një klim tradicionale, që sepse burrat dhe grat nuk gëzojnë të drejtat e njëjta, burrat dhe grat nuk kanë respektin e njëjt, pra ndaj edhe ju jepet më shumë hapsirë burrave për të komanduar, kështu të them në tonjëza, dhe gratë gjithmonë janë ato që janë sistemin e gjumë popullore kurbani i këtyre ngjarjeve, edhe që nuk e ra pastaj për ato është një shqetësim sepse nuk raportohet dhuna në mënyrë sa duhet, edhe pse në Kosovë ka filluar viteve të fundit që është rritur numri i raportuar. Denoncimeve, po, dhe kjo është një lajm i mirë. Një faj të madh,
e kanë në këtë rast edhe mediat fatkeqësisht, mund të them, sepse unë kam qenë dhe pjesë e medjeve dhe e di rëndësinë mirë po puna është sepse ka shumë portale dhe media të pakontrolluara dhe bëjnë bash çfarë tua do e qejfe. Për shembull, nuk është çdo rast duhet të publikohet. Pastaj gratë dhe hezitojnë, duke qenë se paraqitohen më shumë, ato hezitojnë dhe ti paraqesin rastet e dhunës. Kështu që sepse ato po bëjnë publike, pastaj ndikon edhe imazhi tyre, ju shkatuat imazhi dhe familja, gjithmonë ato janë të prekurat, kështu që kjo është një shkasë dhe shumë i madh se ato hezitojnë të raportojnë raste. Dhe unë shpresoj që denoncimet e këtyre rasteve të jenë në numër në rritje, sepse duhet patjetër që të mos kalojnë në lajme dhe situata të tilla. Doronti, faleminderit shumë që ishe sot me ne, të përshafoj shumë fort dhe shihemi në intervista të tjera. Unë ju falenderoj shumë juve dhe shpresoj që në tjetër të jemi bashkë për diçka shumë bukur. Patjetër, më shumë kënaqësi, ato është presa. Mirëpafshim. E kemi të zgjatur këtë pjesë parë të emisionit sepse është një ndër temat që ka prekur dhe që na bën edhe ne vetë të ndjeshëm për shoqërinë tonë. Do të ikim publicitet shumë e shpejtë dhe pas pak do të jetë në super personazh. Kujtim gjuzi, qëndroni me ne.